Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Vitisë të Kosovë, ku një 17-vjeçar ka vdekur pasi është goditur rrethiga një bashkëboshatari i tij. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi policisë për rajonin e Gjilanit, Valon Osmani. Ky i fundi deklaron se ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e sejtës rreth orës 21:45, moment kur shërbimet e urgjencës kanë marrë njoftimin për plagosin një të riu me thik. Sipas zëdhënësit të policisë, 17-vjeçari është transportuar me urgjencë në spitalin e qytetit, por nuk ka mundur dot të mbijetoj plagëve të marra. Në lidhje me rastin është arrestuar dhe autori dyshuar i cili është një bashkëmoshatar i viktimës. Policia po vijon punën për spardhjen e rrethanave të zënkës mes dy detyrimve. I dyshuari AH është arrestuar dhe nga prokurori i shtetit ndaj tij është lëshuar vendimi mbi dalim për 24 orë, njofton policia e Kosovës. Profesori amerikan dhe njohës i çështjeve të Ballkanit Daniel Sewer e ka komentuar seancën ndëgjimore në Kongresin Amerikan për zhvillimet mes Kosovës dhe Serbisë, ku raportoi emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Gabriel Escobar. Sewer kritikoi Komitetin për Politikë të Jashtme që kishte zgjedhur të dëgjonte një dëshmitar të vetëm, emisarin Escobar, i cili sipas tij nuk ishte përmendur fare mosgatishmërinë e Serbisë për të nënshkruar marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Profesori amerikan konsideron se pyetjet e shtruara nga kongresmenët ndaj Escobar ishin të duhura. Ai përmendi pyetjen e parë nga Tom Kin, i cili donte të dinte nëse SBA-ja do të bënte më shumë presion ndaj presidentit Vučić dhe se ai sheh një lloj disbalance kritikash ndaj Kosovës dhe Serbisë. Sewer tha se i kishte bërë përshtypje që emisari Escobar nuk e përmendi fare Ballkanin e hapur dhe sipas tij duket se iniciativa ka marrë vdekjen e merituar. Por idete këqia kur nuk vdesi në Ballkan, ato rikthehen si zombi për të përndjekur rajonin. Veç do të duhet të prisni pak vite dhe ndoshta pak muaj, do të kthehet bashkë me ndonjë plan tjetër, deklaroi Daniel Sewer. Profesor Dr. Enver Bytyçi, duke komentuar raportimin e emisarit amerikan Gabriel Escobar në Senat dhe premtimin e tij që nëse Kosova do të themelon të asociacionin, atëherë SBA do të angazhonë një fushatë gjerë për shtimin e njojeve të shtetit të Kosovës, sidomos të bënin një trysni ndaj 5 shteteve anëtare të BE-s. 4 për të cilave anëtarët e NATO-s shkruan ky premtim që i ngjan premtimit të kaherëshëm se SBA-ja do të jetë garant në integrimin territorial të Kosovës, nëse ajo formon asociacionin e komunave me shumicë serbe. Prandaj dhe Albin Kurti kom gulli një asociacion të llojit kroat, me të cilin Beogradi nuk bie dakord. Me sa duket departamenti i shtetit nuk e parapërqen këtë lloj asociacioni, që serbët në Kosovë të kenë ato të drejta që kanë serbët e Kroacisë, duke qartë se kërkohet më shumë se kaq. Dhe për këtë u premtua fushata amerikane për njohje dhe pranim një organizatë ndërkombëtare, thot Bytyçi. Sipas tij, së pari duhet thënë se premtimin e fjalë nuk përbën risi. Fushata amerikane për njohjen e Kosovës ka qenë fuqishme dhe pa shembullt, sa kohë që në pushtet ishte presidenti George Bush. Madje asaj kohe kishte edhe një lloj obligimi detyrues moral, politik dhe strategjik, por me ardhjen e Barack Obamës u ndërpren shumë aktivitetet e tilla. Escobar duhet të jetë i sinqert e të thot pse kjo fushat njojesh e pranimesh ndërprej, a mos duhej që Kosova të vijë në trysni për të pranuar marrëveshjet pro-serbe në Bruksel? Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se Kosova po kalon nëpër një situatë të rrezikshme ku kërkohen hapa konkret për të tejkaluar. Gjendja në vend që nga shpallja e pavarësisë nuk ka qenë më e keqe se sa sot. Kjo situatë e krijuar kërkon hapa të guximshëm dhe veprime konkrete. Bashkërisht, theksoi Haradinaj duke shtuar: Ne si Aleancë e çmojmë shumë rolin e mediave dhe të shoqërisë civile për sensibilizim shoqëror për një situatë ku Kosova është sankcionuar nga aleatët kryesor për pavarësinë tonë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Krasniqi, u shpreh i bindur se vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare deri në fund të këtij viti. Krasniqi tha se ideale do të ishte një marrëveshje me kryeministrin Albin Kurti, qoftë siç tha ai, dhe një shpërndarje kuvendit dhe theksoi se PDK-ja do ta bllokojë çdo gjë të mundshme në kuvend, për shkak se siç tha ai, qeveria dhe kryeministri Albin Kurti Kosovën e kanë çuar larg një kursi krejtësisht të gabuar, në një kurs konfrontimi me aleatët kryesor. Shefi i grupit të parlamentar të AAK-s, Besnik Tahiri, ka thënë se aktualisht opozita ka mbledhur 49 firma për mocionin e rrëzimit të qeverisë Kurti. Tahiri tha se në nshkrimet janë pa llogaritur deputetët e listës serbe, pasi sipas tij AAK-ja nuk do që qeveria e Kosovës të rrëzohet me votat e partisë më të madhe serbe në vend. Si AAK-ja ne kemi menduar se mocioni është një zgjidhje e mirë, edhe po të kishim pasur 42 nënshkrime, por mendoj sot teksa po flasim, janë 49 nënshkrime. Duhen vetëm edhe 12 nënshkrime pa listën serbe.
Ne kemi qëndrim që nuk duam të arrëzojmë në asnjë moment qeverinë me listën serbe. Diplomati serb Zoran Milivojević vlerëson se KFOR do të duhet të reagojë më njëherë dhe të ndikojë te Prishtina zyrtare si në aspektin politik ashtu dhe në atë të sigurisë, në mënyrë që të depërshkallëzojë situatën në Kosovë, sepse është plotësisht e qartë se paqja dhe stabiliteti janë të kërcënuara në veri. Me rastin e vizitës në Bruxelles të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili i kërkoi sekretarit të përgjithshëm të NATO-s që aleanca të marrë kontrollin dhe të sigurojë një jetë të denjë për serbët në Kosovë, Milivojević tha për Tanjug se KFOR-it nuk i duhet një vendim shtesë nga Këshilli i Sigurimit apo ndonjë arrogant tjetër i OKB-s, pasi atë e ka. Takimi ishte shumë i rëndësishëm sepse NATO në Kosovë po kryen funksionet e sigurimit të paqes dhe stabilitetit në përputhje me rezolutën 1244, tha Milivojević. Gazeta Serbe Danas shkruan se presidenti Aleksandar Vučić është në telashe pasi hulumtimet tregojnë se numri më i madh i votuesve të tij nuk e kanë kuptuar as tërheqjen e tij nga kreu i partisë, as idenë e krijimit të një lëvizje mbipartiake që do të ishte mbi Partinë Progresive Serbe. Për shkak të kësaj, një nga adresimet e tij të panumër të Vučić njoftoi se tani është duke luajtur vetëm pjesa e parë dhe duhet pritur e dyta. Danas shkruan me nota të fortë ironie se serbët po jetojnë në epokën e platinit dhe do duhet të presin edhe për sa kohë të vijë epoka e artë. Biljana Djordjevic tha për gazetën serbe se Serbia ka paparazinë më të madhe sociale në Europë dhe është vendi që më së shumti promovon dhunën dhe urrejtjen në hapësirën publike. Vučić është në panikë pasi po bie mbështetja. Ai ka nisur të flasë broshkulla duke nisur nga inteligjenca artificiale, makinat fluturuese dhe ca fjalime ku vetëm ai vajton, tha ajo. Edhe për vëzhguesit më të pakujdesshëm apo të painteresuar në ngjarje politike, melodramaciteti i presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić është më së i dukshëm. Duke qenë një politikan me jetë gjatësi politike afo 30 vjeçare dhe ku në CV-n e tij e ka të nënvizuar të kaluarën si ministri i propagandës në regjimin e famkeqit Slobodan Milošević, ai tashmë po e vetë administron propagandën, duke i pasur pothuajse të gjitha mediat serbe, ato me shikueshmëri dhe lezueshmëri të madhe nën kontroll. Ditëve të fundit Vučić ka shfrytëzuar frekuencat kombëtare televizive serbe dhe ato të shkruara, tabloidet që shesin afro 50.000 kopje fizike në javë, për të përquar rëndësin që takimi i ti me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg do të kishte edhe pasqyrimin e konferences për media, ku mbizotëruan fjalët tashmë të automatizuara si pogrom, persekutim, spasrim etnik, të planifikuar, të mirë organizuar dhe të tjera. Por i tërë investimi Aleksandar Vučić, se Stoltenberg ishte i mirë informuar për ngjarjet në teren, ju kthye në bumerang pasi kreu i aleancës dha shifra të frikshme se sa pjesëtar të NATO-s ishin lënduar nga protestuesit e dhunshëm serb në veri të Kosovës. Kur Gabriel Escobar shkoi të raportoi në Komitetin e Punëve të Jashtme të Senatit Amerikan, pyetjet dhe shqetësimet atje shkuan në favor të Kosovës. Këto raportime e bën atë të lëvizte një hap prapa në qëndrimet e tij dhe Departamentit të Shtetit ndaj politikanëve amerikan në shtetin më të ri të Evropës. Ndaj dhe pyetjes se përse po favorizohet Serbia, teksa ajo nxiti dhe realizoi bojkotin e zgjedhjeve në veri të Kosovës, Escobar ju përgjigj me arsyetimin se në Serbi është shpallur non grata Aleksandar Vulin. Dhe kjo është e vërtetë. Vulin është shpallur i padëshirueshëm nga Washingtoni për shkak të lidhjeve të tij me Rusinë dhe për pasojë dhe të rrezikut që paraqet për Kosovën. Por Vulin nuk mund të shërbejë si mburoja Aleksandar Vučić. Domethënë nuk mundet që presidenti i Serbisë politikën e tij kundër Kosovës dhe Perëndimit, si dhe lidhjet që ai mban me Rusinë, t'ia shesë shefit të shërbimeve sekrete serbe dhe të dalë paq. Dhe nëse ndihmës sekretari i shtetit e pranon këtë lojë diversive dhe defensive të Aleksandar Vučić, atëherë duhet besuar se diçka nuk shkon. Megjithatë, në këto raportime të Escobar në Senat, më ra në sy diçka shumë interesante. Paka shumë ai thoshte se nëse Zoti Kurti dhe qeveria e tij themelojnë asociacionin, atëherë SBA do të angazhohen në një fushat të gjerë për shtimin e njojeve të shtetit të Kosovës. Sidomos do të bënin trysni ndaj 5 shteteve anëtare të BE-s, 4 prej të cilave anëtare të NATO-s. Premtoi se gjithashtu do të angazhohej për pranimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare.
Mirë po, ky premtimi janë premtimi të kaershëm se SBA-t do të jenë garant të integritetit territorial të Kosovës, nësa ajo formon asociacionin e komunave me shumicë serbe. Këti premtimi Kurti nuk i besoj. Garancia varet vetëm nga një marrëveshje me njohje midis Serbisë dhe Kosovës e depozituar në OKB. Prandaj dhe Albin Kurti këmbgul në një asociacion të lloj kroat, me të cilin Beogradi nuk bie dakord. Me sa duke, Departamenti Amerikan i Shtetit nuk e parapalqen këtë lloj asociacioni që serbët në Kosovë të kenë ato të drejte që kanë serbët e Kroacisë. Duket qartë se kërkohet më shumë se kaq, dhe për këtë u premtua fushata amerikane për njohje dhe pranim në organizatat ndërkombëtare. Po sa realist dhe sa mund të realizohet ky premtim? Së pari duhet thënë se premtimi në fjalë nuk përbën në risi. Fushata amerikane për njohjen e Kosovës ka qenë e fuqishme dhe e pashembullt, sa kohë që në pushtet ishte presidenti George Bush. Madje aso kohë kishte edhe një lloj obligimi detyrues moral, politik dhe strategjik. Me ardhjen e Barack Obamas u ndërpren shumë aktivitete të tilla. Mbaj mend kur Polonia votoi kundër pranimit të Kosovës në UNESCO. Ishte Obama atëherë president dhe thash me vete, Polonia, aleatja më e ngushtë e SBA-ve në Europë, kundër, e pabesueshme. Nuk kam arsyetim logjik pse ndodhi kësisoj atëherë, kur Kosova për 3-4 vota e humbi shansin të bëhej antare UNESCO-s. Por nuk është ky objekti kse analize. Escobar duhet jeti sinqert dhe të thotë se kjo fushat njojesh dhe pranime shundërpre. A mos duhet që Kosova të vijej në trysni për të pranuar marrëveshjen pro-serbe në Bruxelles? Kot, thjesht një pyetje po bëj. Së dyti, premtimi që jep Escobar nuk është zotim juridik, madje nuk ka as edhe përcaktime të sakta. Për shembull, nëse 5 vendet antare të BE-s nuk e njohin Kosovën, ç'do të thotë kjo për SBA-t? Natyrshëm është e qartë formulimi, ato janë shtete sovrane dhe nuk mund të imponojnë politikat e tyre të jashtme. Kjo është fair. Bazuar në normat juridike ndërkombëtare, asnjë shtet, asnjë vend nuk mund të imponohet në vendimarrjen e një vendi tjetër. Dikush thotë se ato janë dhe antaret NATO-s, 4 prej tyre. Dakord, por vetë NATO funksionon me të drejtën e vetos në marrjen e vendimeve. E drejta dhe demokracia janë principet kryesore të ndërtimit kësaj organizate. Ndryshe do të ishte shkërmoqur njësoj si Traktati i Varshavës. Në këto kushte Albin Kurti mundet që të mos e pranojë ofertën e Gabriel Escobar. Por ama i ka hedhur benzin në zjarit. Opozitarët dhe gjithë proserbët e Tiranës dhe Prishtinës do të ngrihen dhe do të thonë sërish se Albini është anti-amerikan. Për çfarë? Se do t'i thotë zotit Escobar se nuk i besoj fjalës tënde. Do me thënë është anti-amerikanizm nëse nuk i beson një fjale të lëshuar sa për t'ja hedhur një raportimi në Komitetin e Jashtëm të Senatit Amerikan. Ndoshta Kurti e pranon propozimin dhe e rekomandimin e zotit Escobar, pra nuk e dim përgjigjen e ti. Me gjitha të ka shumë shanse se në vend të vendos vetullat, do të bëjmë përpjekje për të nxjerrë sytë e Kosovës.